Kopraci në interpretimin e aktorit 93 vjeçar Koço Qendro u vu në skenë përballë një publiku ndryshe, të dënuarit nga burku i Drenovës dhe disa gra që vuajnë dënimin në burgun e Tiranës, së bashku me familjarë dhe të afërm të tyre, ishi në salën e teatrit të Korçës. Palate mia, i fjea, të qitë më përgjenë, që kini para të fshehura? Shfaqja përballë 23 të dënuarve në burgun e Drenovës dhe 4 grave të dënuara nga burgu i Tiranës nuk i la indiferent aktorët. Për ne ishte shumë kënaqësi që të shërbenim, të ndihmonim sa do pak në argëtimin e tyre, si jo dhe në një formë edukimi kulturor. Ishte iniciativa e drejtorit të burgut të Drenovës, së bashku me Faret Elazen, që punon nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve, dhe ideja e tyre ne jo na pëlqeu, por na u duk një detyrim moral dhe të gjithë u mobilizuam për ta bërë këtë shfaqje. Po çfarë vlere ka arti për një të dënuar, e shpjegon drejtori i burgut të Drenovës. Një dëshirë e aktorëve, e stafit ton, e të dënuarve, të cilët kanë shumë nevojë për aktivitete, për shfaqje dhe për veprimtari të tjera brenda në institucion. Për 2 orë të burgosurit shijuan artin dhe lirinë në teatr, të përzgjedhur nga një nismë për të inkurajuar sjelljen e mirë në mjediset e burgut.